Jasmina ndahet nga I dashuri vetëm pak kohë pasi konfirmojnë lidhjen, hedh thumba të rënda në rrjetet sociale. Pas ndarjes shumë të bujshme me Andi Artanin, Jasmina Kadriu konfirmoi lidhjen e saj të re. Ish konkurrentja tha se pushimet I ka kaluar me të dashurin duke theksuar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Se nuk do ta bëj publik partnerin, por duket se kjo lidhje ka përfunduar shpejt. Të paktën kështu na kalon të kuptojmë vetë Jasmina përmes një statusi të hedhur në rrjetet sociale. Më mirë vetëm se me lloj e soj që mban toka, është mbishkrimi që ajo ka hedhur në një video nga pushimet. Kujtojmë se ditë më parë djaloshi që u përfol si I dashur I saj ishte Alessandro Mehmeti, njëri prej ish konkurrentëve. Thank you.